Si përfaqe e përmytur, momentalisht që po flasim ne, është afërsisht 110 hektar në vendin ku ndollemi momentalisht. Kjo përmytje ka sjell dëmet mëna në bazën ushqimore për blekturinë, sepse kjo është një zonë që jeton me blekturi, si që shikoni edhe vetë, të komplet kulturat e mjedhura në tokat bujqësore janë të përmbytura. Kjo nuk është një përmytje për shkak të rreshjeve, sepse duket uji është i pastër dhe vjen direkt nga shtrati i lumit Drin. Domin kultura bujqësore është shumë i madh, llogariçi baze ushqimore për blegtori e ka zënë gjithë pothuajse jashtë. Edhe pa llogariçi këtu janë 6 stalla të mëlloja që janë të thume totalisht nga uji. Mam, sa sa ora? Ora 2 ishte, mas mesnatit. Aktualisht jemi në fshatin Kuç të njësisë administrative Gurizi. Ujit në këtë fshat ka ardhë si pasoj e Drinit, çka shihet se dëmet janë si në kulturat bujqësore, por edhe në shtëpit të cilat janë të izoluara totalisht nga uji dhe kanë prezencë uji, 15 prej cilave janë përmbytur.